ja pse kjo vajzë bukuroshe është tullace. Alopecia është një sëmundje nga e cilat bien flokët, që ndodh si rezultat i sistemit imunitar tek një person. Tereza, një vajzë e bukur nga Suedia, zbuloi se vuan nga kjo sëmundje që nga mosha 14 vjeçare. Isha e re në atë kohë dhe më së shumti u shqetësova se ishte kancer, pasi që normalisht është gjë e parë që mendon kur sheh se po të bien flokët. E di që kjo humbje flokëve ndodh vetëm pas kimioterapisë, ka thënë ajo. Pasi mësoi shkaktarin e vërtet të humbjes së saj të flokëve, ajo përpoq të luftonte me të. Ajo kishte pasiguri rreth pamjes së saj. Vetëm familja ime e dinte. Por pas rreth një viti fillova t'u tregoja miqve të mi të ngushtë. Ishte një sekret i madh për mua dhe isha shumë e ndjeshme nëse dikush e vinte re ose më pyeste diçka për flokët. Përfundimisht me mbështetjen dhe inkurajimin e miqve të saj, më të mirë, ajo filloi ta donte kokën e saj tullace dhe lejoi të shkëlqej bukuria e saj. Vendimi për heqjen e parukës, ndonse ende i mban ato her pas here, është liruar personalisht dhe profesionalisht. Ajo tashmë është një modele dhe ju mund ta shihni nga fotot më sipër se sa e bukur është dhe sa mahnitse duket.